Pse nuk i beson njerëzit edhe herën e parë kur të thamë ty Valbona Laerti tallet me ty ti the nuk i besova unë dhe fillove të qaje. Dhe the nuk e dija ti herën e dytë prapë prapë nuk i besove Laertit kur thoshte Rozana që e ka jashtë Jo, sepse unë kam biseduar me Laertin, prapë sepse nuk e dije. Kam biseduar me Laertin dhe më ka thënë gjë tjetër. Që e ka harruar të ka thënë. Se unë llogarinë e kisha me Laertin. Ka thënë nuk e kisha me Rozanën as me ty. Vetëm se jam në këtë shtëpi. Marrëdhënien time unë e kisha me Laertin, nuk e kisha ndërtuar nëpërmjet jush. Ishte marrëdhënia ime dhe Laertit. Po mirë, po kur thonim neve, pse s'na besoje? Po zemër pra ta thash, ta thash, ça do të them më? Ishe e verbuar, s'ke faj. Dashuria të verbon. O Gerta, ti mund të ironizosh, mund të tallesh, po ta kam thënë që në fillim dhe po vazhdoj ta them, nuk është e lehtë për mua t'ia them këto fjalë Laertit, ma beso. Dhe nuk do kisha dashur kurrë në jetë të jetës t'i thoja këto fjalë për Laertin. Asnjëherë. As nuk i kam pritur, as nuk kam dashur t'ia thoja, as nuk kam dashur asnjëherë ta ofendoj. Përveç faktin që e kam dashur, e kam respektuar dhe kam pas ndjesinë më të bukur për Laertin. Po, ke thënë fjalët e fundit me shumë respekt dhe unë të kam falur sërish dhe sërish kam pranuar të rifilloj me ty. Ky është respekti. Kaq. Po ne të thonim o Valbona, mos shko or bir, mos shko. Se Laerti doli me Olën, ti jo, dashuria mbi të gjitha! E, moj Gerta, sa janë thënë? Ju thamë, ju thamë, mos e hapni mo atë derë, ju thamë, për zotin. Ne për të mirën tuaj e kishim. E di. Shife ku përfundut. E di, e di. Ajo me shumë mundësi mund të dali. Edhe Laerti nga ana tjetër i tha, mos shko or bir, jo. Ti dole ekspozuar komplet? Në rregull. Dola, ç'të bësh. Dole, dole. Po dola, s'ke ç'bën. Më fal që s'të dhashë mundësinë dilje ti kokë më kokë me Valbonën, po. Edhe këtë e kisha qejf. Nuk mund ta jepte këtë kënaqësi ty, more. Me marrëdhënien që kemi ne të dy. As Gertës. Se ne të dy kemi një marrëdhënie, jemi puthur. Me Valbonën nuk jam puthur. E donte vetë. Pra lëre, Aldo është njësoj si ti je ti. Paska pas radhë, ore. Po të ndjeja për dikë. Unë të them se po Laerti kështu. 2 në 1 do vazhdojë. Ne tani jemi puthur o burrë i dheut, kemi një marrëdhënie. Me Valbonën s'jam puthur unë. Unë me ty jam puthur, kështu që zëre se je ti. Ndjaj. Po ta them, po të isha në një marrëdhënie romantike me dikë. Po.